Shitësit e tregut të Bitpazarit ankohen se çdo ditë më tepër po punojnë në kushte të vështira. Ata tash kanë probleme mungesën e kontonjerëve. Ata thonë se detyrohen që mbeturinat nga lokalet dhe stendat e tyre t'i hedhin në rrugë, sepse kontonjerët që janë në Bitpazar janë të pakët në numër dhe nuk mjaftojnë për bërlogjet të gjitha dyqaneve. Kjo dëshmohet edhe me pamjet që ekipi i televizionit 21 i filmoi, ku mbeturinat e hedhura janë gjithandej në përtokë. Po riska ka si kontonjere që mu gjithë bërloki. Po që ashtu në por rrugë i gjojnë, 3-4 të vari, që ashtu bërlokët për gjojnë këto në sebep, të nek një po. Ku me gjithë, ka këtu në do më thonë njeri se në ma bërloki ndorë që me gjithë kontonjeri, ko e ka kontonjeri për me gjithë bërloki. Që këta në që ka janë këto, to du me konë këtë mërinë, jo me rrëtë për është me gërditi isoni. Isoni mu gërditët e, borasht, borë për shtetin e këtë, valla mbora. Higjiena komunale e Shkupit fajson shitësit se nuk janë të kujdesshëm për mbeturinat e tyre dhe se numri shitësve ilegal krijon rrumuj në vendet të caktuara për kontonjer në këtë pjesë. Zëdhënëse a kësaj ndërmarjeje, Ana Maria Brangjolica gjithashtu u bën thirrje qytetarëve që të jenë më të kujdesshëm gjatë hedhjes së mbeturinave. Kontenjerët janë aq sa e kemi llogaritur nga ana e shërbimeve tona, përkatësisht numrin e shitësve sa janë aty. Ato nuk janë të parapara për shitësit e rrugës, ose ata që janë pronar të më shumë objekteve. Për shkak të numrit të madh të shitësve ilegal, bëhet ngarkesë në këtë pjesë. Përveç bërlogjeve të tregut, gjendja vështirësohet edhe me hedhjen e mbeturinave të rënda jo vetëm në Bitpazar. Ndërmarrja publike, higjiena komunale ka siguruar 5 kamion që kanë vlerë prej 8 milion denarësh dhe janë të dedikuar për mbeturina të rënda me qëllim shmangjen e gjobave prej 100 eurove.